Përshëndetje, unë jam Klira Tani dhe sot do flasim për vlerësimin e Berrylit. Berryli ose ndryshe artikulacio kubiti, në aspektin anatomik do përsërisim disa gjëra të vogla. Artikulacioni është i përbërë nga 3 kocka, humerusi, radiusi dhe ulna. Baza kryesore. Artikulacionet në vetvete janë 3 artikulacione. Artikulacioni humero-radial, artikulacioni humero-ulnar dhe artikulacioni radio-ulnar. Në të vërtetë për artikulacionin e Berrylit është radio-ulnar proksimal. Radio-ulnar distal konsiderohet tek kyçi i dorës. Kurse për ligamentet keni ligamentin kolateral radi, ligamentin kolateral ulne, do më thënë një farë mënyre medial dhe lateral, mund të themi, dhe ligamentet anulare radi, kështu që janë 3 ligamente, 3 artikulacione. Kjo është vetëm përsëritje. Tani çfarë vlerësoni nga aspekti anatomik dhe akset të artikulacionit të Berrylit? Do vlerësoni vetëm këndin që formohet midis humerusit dhe ulnës dhe radiusin në të vërtetë. Kështu që duke vendosur dorën në ekstension maksimal, juve do vlerësoni këndin që krijohet këtu midis humerusit dhe radiusit, në përgjithësi këndi mesatarisht është 165 deri 170 gradë. Nëse e keni nën 165 gradë, atëherë keni valgozitet të Berrylit, për shumë pacienti do ta drejtonte Berrylin dhe ta kishte më shumë të flektuar, ndërsa nëse e keni më të drejtuar, pothuajse 180 gradë këndin këtu, domethënë drejt fare, atëherë keni varozitet të Berrylit. Kjo është më shumë në aspekti anatomik dhe fiziologjik. Për muskujt, një përsëritje shumë të vogël, flektorët e Berrylit është biceps brachi, brachioradialis dhe brachialis. Biceps brachi bën fleksion me supinacion, brachioradialis fleksion me pozicion neutral dhe brachialis fleksion me pronacion. Vlerësimet e forcës muskulare të tyre e keni testimi forcës muskulare të gjymtyrëve të sipërme, kështu që është kurs më vetë mund ta shikoni. Ekstensorët është triceps brachi dhe ankoneusi, supinatori dhe biceps brachi dhe pronatorët është pronator quadratus dhe pronator teres. Kështu që këto janë një përgjithësi muskujt, kurse muskujt e parakraut futen më shumë te lëvizja e kyçit të dorës. Në aspekti i lëvizshmërisë keni fleksionin ekstensionin. Fleksionin e kemi 130 deri 150 gradë në varësi të madhësisë së bicepsit. Ekstensioni normal është 0 gradë. Mundet të konsiderohet akoma normal minus 10 gradë hiperekstension. Nëse keni më shumë se minus 10 gradë, atëherë keni hiperekstension të Berrylit. Pronacioni, supinacioni varet shumë nga pozicioni. Nëse fillon nga pozicioni neutral, atëherë supinacioni dhe pronacioni janë pothuajse 90 gradë, supinacioni 70 deri 90. Nëse filloni nga supinacioni maksimal, në pronacion keni 180 gradë, nga pronacioni maksimal në supinacion keni 180 gradë. Kështu që varet shumë nga pozicioni. Ajo që duhet të dini është që nga supinacioni në pronacion keni një rrotullim dhe kryqëzim të kockave, që është rëndësishme në aspekti i traumave, nëse ndodh një traumë në atë pozicion, dhe decentrimit të radiusit. Që do thotë nga supinacion në momentin që ndodh pronacion, radiusi kalon sipër ulnës. Dhe nëse mbani mend në aspektin anatomik, radiusi tek artikulacioni humero-radial këtu lart, radiusi e ka kokën të rumullakët dhe të sheshtë, në formë të tillë që të krijohet kjo lëvizja te vetë Berryli që radiusi të rrotullohet rreth e përqark ulnës. Tani, pacientët që do të vinë me probleme të Berrylit ose vetë të artikulacioni kubiti, ose do jetë problem traumatik, ose do jetë problem nga mbingarkesa muskulare. Këto janë të përgjithshme. Që do thotë, më të shpeshta mund të jenë mbingarkesa muskulare, që e keni edhe këtu të shpjeguar, mbingarkesa muskulare statike, mund të jetë për arsye të punës statike, që do thotë dorat e mouse ose dorat e tastiera, ose puna statike që pacienti bën gjithkohës në formë të tillë që ngarkon Berrylin dhe muskulaturën rreth e përqarkut. Mund të jetë dhe një sport, mund të jetë golfi ose tenisi, që e dini që keni Berrylin e golfit ose tenisi që të themi në vazhdimsi, që janë epikondilite medial dhe lateral. Në këto raste mund të është mbingarkesë për arsye të lëvizjes së njëjtë gjithkohës. Kështu që në përgjithësi me probleme të Berrylit do të vinë për arsye të mbingarkesës muskulare statike ose sporti ose të punës. Në të njëjtën kohë mund të vinë për arsye traumatike të një frakture e të tjera, por ajo normalisht është terapi e veçantë.
Tani, kur juve do ta pyesni për dhimbjen e pacientit, do ta pyesni për karakterin e dhimbjes, për lokalizimin e dhimbjes, në përgjithësi për ligamentet do t'ju shpjegojnë në veçantë se ku ndodhet dhimbja, do t'ju tregojnë me gishtin më dhëm këtu, ka të inflamuar ose jo. Kur filloi dhimbja, si ka filluar dhimbja, kur i dhëm, sepse nëse një pacient ju thotë që bën një punë dhe në fund të ditës i dhëm më shumë se sa në mëngjes, atëherë tregon që mbas ajo mbi ngarkesa e punës është tipike e cila shkakton dhimbjen. Sa kohë ka me dhimbjen, është kronike apo akute. Dhe shumë e rëndësishme është të vlerësoni mbështetjen e dorës. Nëse gjatë mbështetjes së dorës pacienti ka më shumë dhimbje ose gjatë ngritjes së peshave nëse ka më shumë dhimbje apo jo. Nëse ndryshon dhimbja nga mëngjesi drejt darka në varësi, nëse ka dhimbje në qetësi, nëse ka dhimbje nga ngarkesë, shumë e rëndësishme, nëse aktivitetet e përditshme bëhen gjithmonë lehtësisht apo jo, për shembull pacienti mund të thotë është rrëzuar dhe tani ndjen dhimbje kur lan dhëmbët, kur kreh flokët ose kur vishet ose kur ngrihet. Do thotë pozicioni i caktuar krijon një dhimbje. Kështu që ju duhet të pyesni fiks cili pozicion krijon dhimbje, që të kuptoni cilët muskuj ngarkohen atë pozicion. Për shembull, nëse thoni pacientit bëj fleksion të brylit me supinacion, thotë pacienti po kam dhimbje dhe ja tregon, atëherë mund të jetë biceps brachi ai që është problematik. Tendina e tij. Se për shembull bicepsi bën dhe fleksion dhe supinacion. Kështu që sipas lëvizjes mund të vlerësoni dhe muskujt. Për shembull, një epikondilalgji, dhimbja të epikondilëve është ajo që thashë më përpara, mund të jetë për një ngarkesë të caktuar ose ngritjes së peshave të caktuara. Kështu që nëse keni një ngarkesë gjithkohës, atëherë ajo mund të japi një dhimbje të epikondilëve, tipike të bryli. Në aspektin e ekzaminimit, normalisht do vlerësoni vizualisht se si është bryli, ajo që tham këndin dhe nëse keni edeme ose jo dhe posturën sipas mbështetjes që do të shikojmë më vonë. Dhe në aspektin e palpimit, çfarë duhet të palponi tek bryli? Janë epikondilët dhe olekranoni kryesisht. Normalisht dhe muskujt rreth e përqark. Keni parasysh që midis epikondilëve dhe olekranonit, për shembull tek fotoja keni që vini nga ana proksimal duke vajtur distalisht dhe prekni epikondilët. Epikondili medial është më i dukshëm se epikondili lateral. Po moment që përthyeni brylin, midis olekranonit dhe epikondilëve krijohet një trekëndësh i vogël, i cili mund të kuptoni, olekranoni është shumë i mirë palpushëm, mund të gjeni duke krijuar atë kënd duke i çuar gishtat, mund të themi rreth e përqark olekranonit duke vajtur anësore, në drejtim anësor të brylit, atëherë mund të palponi lehtësisht epikondilët, sepse janë dy kocka shumë të dukshme. Në momentin që pacienti bën ekstension, vazhdoni dhe i palponi. Kështu që epikondili palponi dhe shikoni nëse palpimi shkakton dhimbje, është shumë e rëndësishme edhe kjo. Pastaj vlerësoni lëvizjet aktive dhe pasive, që do thotë fleksion, ekstension, supinacion, pronacion, pasivisht dhe aktivisht. Kur i bëni në formë pasive, vlerësoni dhimbjen gjatë lëvizjes, se do bëni lëvizjen e ngadalë, vlerësoni zhurma nëse krijon ndonjë zhurmë, ndonjë klik gjatë lëvizjes, dhimbje dhe kualitetin e lëvizjes, që do thotë nëse lëvizja kur kryhet pacienti ka kualitet apo jo, ka ndonjë ngarkesë muskulare ose jo, dhe nëse keni kufizim të lëvizjes, mund të vi për arsye të ngarkesës muskulare të antagonistëve ose dhe vetë muskujve që të agonistëve. Dhe vlerësoni joint play. Joint play do ta bëjmë edhe në video praktike. Joint play është lëvizja midis dy kockave për të vlerësuar nëse keni ngarkesë, për shembull midis radiusit dhe humerusit, edhe midis radiusit dhe ulnës. Ndërsa lëvizjet aktive që i bën vetë pacienti, vlerësoni dhimbjen gjatë lëvizjes dhe romin maksimal. Shkon dot deri në rom maksimal apo jo? E ka forcën për të vajtur deri në rom maksimal apo jo? Dhe nëse kemi kufizim, e kemi për arsye strukturale, do thotë keni një problem aty të kockave të strukturës, apo për arsye funksionale, kufizim mund të vi për arsye të forcës së dobët muskulare, do thotë pacienti nuk është i aftë ta ngrejë në fleksion ose në ekstension sepse muskujt nuk janë aq të fortë, kështu që testoni forcën muskulare këtu, ose për arsye të kufizimit funksional, që do thotë ekziston një dhimbje në atë zonë. Tani, në kur vlerësoni brylin, do vlerësoni, e lidhni gjithmonë me pjesën e kyçit dhe dorës në të vërtetë, kur do shpjegojmë kyçin e dorës do të kuptoni lidhjen midis të dyjave.
Por Berrylit kur e vlerësoni do ta vlerësoni përveç se në qëndrim do ta vlerësoni dhe në mbështetje, sepse në mbështetje ju jep informacionin se sa kualitet ka vetë artikulacioni. Kështu që në mbështetje normale, nëse do mbështeshte dorën pacienti në tavolinë ose në krevat aty ku është i ulur, duhet të vlerësoni në çfarë këndi ndodhet Berrylit me kyçin e dorës. Në përgjithësi nëse shikoni, qendra e Berrylit duhet të vijë në qendër të gishtit të tretë. Është një linjë e drejtë. Dhe duhet të keni ekstra rrotullim të krahut, të humerusit, dhe pronacion të mirëfillt të Berrylit dhe dora duhet të ketë harkun ideal, por nuk fokusohemi këtu te dora, por fokusohemi këtu te Berrylit tani. Për shembull, nëse vim në rastin e parë, këtu e shikoni që nuk keni ekstra rotacion të glenohumeralit dhe të humerusit, po dora është në intrarotacion, në formë të tillë që bën që dhe Berrylit mos të ketë kualitetin maksimal as pronacioni. Këtu është e kundërta, që keni intrarotacion të humerusit ose të artikulacionit glenohumeral dhe supinacion pothuajse të Berrylit, që thotë për shembull pacienti juaj është i mbështetur me gishtat nga mbrapa dhe kjo prapë tregon që nuk keni kualitet në mbështetje. Ndonjëherë madje mund të shkojë edhe në hiperekstension të Berrylit. E njëjta gjë këtu, keni të njëjtën koncept si në rastin e dytë, por këtu problemi më i madh është tek mbështetja e dorës. Të njëjtën mbështetje duhet ta vlerësoni në pacientin kur është i vendosur në të katërta, se si është linja midis glenohumeralit, Berrylit dhe kyçit të dorës. Dhe nëse shikoni, glenohumerali dhe dora ose pothuajse Berrylit duhet të jenë në një linjë. Këtë e kemi shpjeguar edhe te pjesa e artikulacionit glenohumeral në të vërtetë. Dhe duhet që glenohumerali të jetë në ekstrarotacion dhe të keni pronacion të parakrahut. Çfarë mund të ndodhi? Këto normalisht pozicionimet e artikulacionit glenohumeral dhe të Berrylit janë shumë të lidhura, ose Berrylit është shumë i lidhur me glenohumeralin, me mbështetjen e dorës dhe me cervikale dhe torakale. Po keni parasysh që nëse keni probleme në stabilitetin midis skapulave sidomos, do shikoni që keni ose hiperekstension dhe tipike është hiperekstensioni i Berrylitve, pacienti shkon në hiperekstension të Berrylitve dhe bllokon totalisht Berrylin që mos të ketë lëvizshmëri. Problemi është kur bllokohet Berryli në formë të tillë që nuk keni fleksion të lehtë, atëherë muskujt nuk funksionojnë në formë të ekuilibruar. Kështu që nëse nuk funksionojnë në formë të ekuilibruar, nuk keni stabilitet të artikulacionit. Në rastin e parë keni hiperekstension dhe në rastin e tretë keni hiperekstension shumë të madh, të lidhur dhe me dorën dhe me problemet e glenohumeralit. Në rastin e dytë bryllat janë pothuajse në një pozicion, problemi më i madh është skapulat. Pastaj kemi teste specifike për ligamentet e caktuara, të ligamentet dhe muskujt të Berrylit. Këto janë testet më të shpeshta që bëhen për Berrylin në të vërtetë. I pari është stabiliteti i ligamentit kolateral radial ose ligamenti kolateral lateral, mund të themi. Ngjason pak me vlerësimin e varës stres test të gjurit. Pozicionin e shikoni, pacienti fikson, dora e pacientit është në ekstension, lehtësisht fleksion, jo totalisht i mbyllur në hiperekstension. Juve mbështesni kyçin e pacientit dhe thjesht tërhiqni në varozitet Berrylin. Nëse ka lëvizje shumë të madhe dhe ndjeni atë lëvizshmërinë e radiusit dhe ulnës kundrejt humerusit, atëherë tregon që ligamenti kolateral radial mund të jetë i tërhequr ose të ketë probleme. Kemi pastaj dy testet të tjera që janë për epikondilitin lateral, ose tenis elbow që shikoni, do më thënë Berrylin e tenisit. Nëse dyshoni që pacienti ka epikondilit lateral, atëherë mund të bëni shumë këto dy teste për t'i vlerësuar. Testi parë është Cosen's test, që pacienti do bëjnë me fleksion të Berrylit, pronacion, pacienti bën ekstension të kyçit dorës kundrejt rezistencës tuaj dhe do ndjej, nëse pacienti ndjen dhimbje në epikondilitin lateral, atëherë në epikondilin lateral, atëherë dyshoni për epikondilit lateral. E njëjta gjë është Mills test, që pacienti me çfarë do bëni? Do testoni ekstensor carpi radialis brevis dhe longus. Pacienti është në pozicionin neutral në supinacion, do bëni pronacion maksimal, fleksion të dorës maksimalisht dhe në të njëjtën kohë do bëni ekstension të Berrylit. Pacienti mund të ndjejë tërheqje dhe dhimbje shumë të madhe në epikondilin e jashtëm dhe kjo tregon që mund të dyshohet për epikondilit lateral. Kështu që në testin e parë juve vlerësoni kontraktimin e muskulit nëse dhëm dhe në testin e dytë vlerësoni tërheqjen e muskulit nëse dhëm.
Ndërsa për epikondilitin medial, që është golfer's elbow ose bryli i golfit në një farë mënyre, atëherë çfarë do bëni? Do bëni të kundërtën. Ekzaminoni të gjithë muskujt që fillojnë nga epikondiliti medial, duke bërë nga fleksion, nga pronacioni maksimal, bëni supinacion maksimal, ekstension të kyçit të dorës dhe ekstension të brylit. Pacienti do t'ju tregoj për dhimbje në pjesën mediale, të epikondili medial. Nëse dyshohet për dhimbje dhe bezdisje në këtë zonë, ose ndonjëherë dhe kufizim të lëvizjes për arsye të dhimbjes, atëherë dyshoni për epikondilit medial. Dhe kemi testin kundrejt rezistencës të muskulit supinator, që do thotë juve thjesht bëni i jepni rezistencë pacientit kundrejt supinacionit dhe këtu vlerësoni supinatorin. Nëse pacienti do kishte probleme me supinatorin, atëherë duke bërë supinacion kundrejt rezistencës do jepte dhimbje të supinatorit. Dhe testi kundrejt rezistencës për ekstenzorët e duarve, duke bërë ekstension të kyçit, ky ngjason shumë me testin Cosen's test. Ju jep informacion që mund të keni probleme me pjesën e epikondilit lateral. Këto janë teste specifike, që do thotë pasi juve mbaroni vlerësimin vizual, pasi vlerësoni lëvizjet aktive pasive, pasi vlerësoni mbështetjen e pacientit, mund të bëni teste specifike për të diferencuar cila mund të jetë diagnoza. Prapë edhe njerë nuk është që ju si fizioterapist vendosni diagnozën, juve mendoni dhe vlerësoni dhe vëzhgoni. Duke parë pastaj çfarë simptoma që jep pacienti, juve trajtoni ato probleme, dhimbjen, romin, kufizimet nëse ka, dhe gjithmonë forconi muskujt. Qëllimi kryesor i terapisë gjithmonë është të forconi muskujt rreth të përqarë artikulacionit që të krijoni stabilitet artikulacionit. Sepse nëse trajtoni vetëm dhimbje dhe bëni teknika për lirime, nuk e trajtoni në formë të mirëfillt. Forconi muskujt dhe edukoni pacient si t'i bëj vetë gjërat. Dhe me këtë slajd e mbyllim leksionin për sot, do vazhdojmë me vlerësimin e kyçit të dorës më pas. Faleminderit shumë për vëmendjen.